Policia e Lezhës bën me dije se në vim të informacion të dhënë me datën 29 nëntor, se gjatë punës një subjekt në Skuraj ishte rrezuar në lartësia shtetësi FH, i cili si pasoi humbi jetën në spital si rezultat i kontrolleve. Komisari i policisë Kurbin kapi dhe ndaloi shtetësinë në shpallin kërkim, kjo dhe 53 vjeç banues në fushë murras. Nga hetime dyshohet se shtetësi FH u rrezua si pasojë shkeljes së rregullave të mbrojtjes së punës në subjektin në pronësi të 53 vjeçar dhe vëllait të tij. Gjithashtu dyshohet se shtetësi KL ka hequr pajisjen dëvere të kamerave të subjektit me qëllim pengimin e zbulimit të së vërtetës. Së këtij rasti, pajisja dëvereu gjithë nga policia dhe sekuestron cilësinë e provës materiale, ndërkohë vjen puna për kabinet bashkëpunëtare të subjektit si dhe drejtues teknik të tij. Gjithashtu në vim të informacionit të dhënë për një aksident rrugor në fshatin Ishull Lezhë, bëhet me dije se janë kryer veprimet procedurale për arrestimin e flagrancë të shtetësit të KL 33 vjeç, automjeti që drejtohet në ky shtetës është përplasur me automjetin me drejtues shtetësin JB. Gjithashtu në vim të verifikimeve ka rezultuar se 33 vjeçarin e drejton të automjetin në gjendë dehur. Të dy drejtues të automjeteve janë në kujdesin e mjekëve. Komisariati i policisë Lezhë vuajnë pranë shtetësin EM 40 vjeç, banues në Lezhë, pasi në kundërshtim me urdhën e mbrojtjes ka shkuar pranë qendrës sociale, ku është strehuar bashkëshortja e tij, me të cilën është në proces për zgjidhje martesës. Materiat procedurali kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë, të dyshën përgjithshëm Lezhë për veprimet e mëtejshme.